Po, kam takimin rajonal me pjesëmarrjen e drejtorëve vendor të policisë të Shkodrës, Lezhës, Dibrës edhe Kuksit, bashku edhe me shefat e komisariateve, për të analizuar punën e bërë deri më tani në drejtim të zbatimit të detyrave të planit të veprimit për anti-kanabisin. Jemi duke i analizuar të gjithë treguesit sipas indikatorëve dhe duam që të japim një impuls punës së bërë deri tani me qëllim që ky plan veprimi dhe detyrat e përcaktuara në të përfundojnë me sukses, duke bërë të mundur që të finalizohet dhe të largojmë të gjitha pikat e rrezikut dhe pikat të cilat janë alert aktualisht si vende të mundshme të kultivimit. Po kështu, gjatë takimit ne u fokusuam jo vetëm tek trajtimi i punës së bërë, por duke përcaktuar edhe disa objektiva për periudhën cilën ka ngelur, njëkohësisht lam dhe detyra për punën që duhet të bëjë policia e shtetit në drejtim të jo vetëm me monitorimin ajror që ne aktualisht jemi duke e praktikuar në çdo javë, por edhe duke shfrytzuar dronet, njëkohësisht duke arritur edhe bashkëpunimin me kolegët e guardisë financës, të cilët janë duke zhvilluar një punë shumë të mirë për sa i përket ndihmës që na japin për identifikimin e pikave të rrezikut që mendojmë ose ne kemi bërë të mundur që të gjejmë. Njëkohësisht në këtë takim neve diskutuam edhe për detyrat që policia e shtetit do të ndjeki për sa i përket zbatimit të masave anti-Covid, duke qenë që situata aktualisht është një situatë jo e qetë dhe ne si polici e shtetit kemi detyrimin për të monitoruar aktivitetin e të gjithë lokaleve cilët shërbejnë si vende për grumbullimin e qytetarëve apo vendet cilat mund të frekuentohen nga qytetarët për të argëtuar, siç kanë qenë lounge baret apo diskot, dhe monitorimin e punës tjetër. Do të vazhdoj puna çdo ditë që krahas punës ditore për sigurimin e rendit të qetësisë, por edhe për fushatën e anti-kanabis, të vazhdojmë edhe me punën për zbatimin e të gjitha detyrave në anti-Covid. Faleminderit.